Si je? Ua, sa kohë po parë! A si je? Qëne? Si qëne? Jo, qëne që po më kontaktohen e kanë vlafën. Ua, bite, a? Në fakt, mora të të bëj disa pyetje. Po, po thuaj. E mban mend atë kur ishim të lidhur? Para se të t'lija unë. Po, të mban mend se të lash unë. Në fakt të lash unë, po. Nëse. E mban mend që më thoje unë vdes për ty. Po, e mban mend si jo. E. Si ja koma gjallë? Si maj? Po, pra po, ti më thoje unë vdes për ty. Dhe nuk e kuptoj si e akoma gjallë. Vazhdon gënjen, domethënë. Po seriozisht e keti? Po. Po ta thash në mënyrë figurative, moj. Oh, je figurativist, ja. Për çfarë more ka mundsi ta di? Mora të të them se je një mashtrues. Dakor, tjetër gjë ke? Po, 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 edhe një gjë të fundit. Pse je një mashtrues dhe pse je kaq mashtrues? Erë, kishe bak, erë, do më leshe rarë se kam dhe djanin duke qarë aty, do t'i vendos pano lidhëm. Ska me rratë mire me mua për dhe 2005. O mashtrus, mashtrus komplet. Ua, dëshnori, qëfer ke? Iq, më zemre, iq, iq. Po ma trego, në jemi mishë thua bashk. A iq me më ka zënë rota bishtin me sa malu ketë. Ua, edhe mua me ka zënë një herë rota bishtin kur isha e vogë. Po do me leshtë la fosë, se po më zinë koka. He. Ua. Gjeta një portofol me 100.000 lek. Ua, ku e gjeta? He, të gjepin njerit. He, po më kapje i mua, po unë i kësha prishtu lekët se të bleva ty sandale. E, po a i do lekët, që që kejnë 100.000 lekët i se më thënë do më mbajnë për një javë. Ua, po që është një javë në fund të fundit, sakrifiz dashurie një javë së është e zë. Shiko, moj, zhape, po të thëmë do më mbajnë për një javë, a e thotë sakrifiz. O ti, Gjagjitilja Pengu, po ti më di që naive, apo më di naive? Po unë jem ku të të fusë për vete. Moj, qeni. Po që do begim i lek bashkëni, e? Ate, ate pimi një kafi nga shelë ku ajtë. Okej, okay, por unë do haroj për të foli në shpia. Shiko, më shita, po lemë të themu në këto lafe, lemë, lemë. Hajde, Tirli, hajde, më pritë të shelë.